Pyetja e rastit, a bën të lexohet Kur'an në autobus gjatë pritjes rrugës e tjerë? Pse s'le s'lejohet? Për kundazi, është vepër e mirë që muslimani duhet ta shfryzon, edhe të manifeston, domethënë, shfryzimin e kohës, por edhe t'ua bën interesant njerëzve të tjerë leximin e Kur'anit, qoftë ajo në gjuhën origjinale arabe apo përkthimin e, domethënë, sajeteve që i lexon. Domthonë, leje që fiton vetë sevape, leje që bëhet mosë për tjerë, ndoshta edhe bëhet nga cmim që tjerët shohin, domthonë, edhe ata të lexojnë. Se u po, alhamdulillah, kur u shpëndan Prishtin Kur'ani, pat jehon të madhe. Që domthonë, njerëzit dojnë të lexojnë nga Kur'ani, dojnë dinë prej Kur'anit, atëherë ti bosh një shkak, domthonë, për diken që është afër teje në karike ose në karikën tjetër, thotë ai, atë të marrë dhe unë të lexoj, të shoh çfarë porosie dhe mesazhe ka Allahu për ne, ka të librat të vetin në Kur'an.